Dashur miq të mam, pas pak do të vijoj me të ftuarin e radhës, por një falënderim special shkon për mbështetësit e emisionit Mam, Uila Thiza, Dino Rios dhe Maru Derm. Mbi të gjitha ju falenderoj ju që na ndiqni javë pas jave dhe ju lutem të na bëni subscribe, të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube për të ndjekur çdo video, por gjithashtu për të lënë komentet tuaja dhe për të na sugjeruar edhe për të ftuarit e radhës. Tani, le të vi i ftuari i radhës. Shteti austriak të jep edhe një mami në shtëpi. Gjë që mua nuk e kuptoja në fillim ku është Hilja këtu, se vinin ca goca, ca gra dhe më thoshin, flisnin prapë gjermanisht, unë ja kthej anglisht. Edhe më thoshte Kledi, mos u mërzit se s'ka si një gjë me Hilje, sepse shteti e ka këtë gjë. Ta afron, po. Okej, thashun, le të vi. Dhe erdhi një zonjë shumë e mirë, ajo më ndihmoi për larjen, më tha se mos e lan çdo natë fëmin. Okej, po pse jo? Nuk lahet çdo natë fëmia. Ashtu tha? Jo, i thashun unë e di ndryshe nga nëna tonë. Mami, po ne pse të kemi larë çdo natë? Sot në Mam do të kemi një mami që ju e njihni në fakt për ëmbëlsinë e saj, qetësinë e saj, elegancën, por sot do e njohim zemrën e saj të butë prej nënës. Sot kam Evi Reçin në Mam. Si e ndjen veten kur të thonë mami Asterit? Si e ndjen veten? E çuditshme është në fakt, sepse mendoj që me këtë shpirt artistik dhe pak prej fëmije, ti shtosh edhe titullin mam, është goxha në përgjithësi shumë e madhe, por edhe e bukur. Unë mendoj se jam kthyer në një fëmijë të vogël me Asterin dhe ka ardhur në momentin e duhur për ta shjuar maksimalisht. Si e kujton shtatzanin? Shtatzania ime ka qenë në një periudhë ku unë isha shumë aktive me profesionin tim. Më qelloi ver dhe ka qenë baj mën korriku më i nxehtë i mundshëm në atë vit, po, se këtë vit nuk ka qenë kështu, më qelloi mua. Shtova pesh, mbaj mën që nga fundi isha një pinguin që ecte në rrugët e Tiranës, plus vapa. Isha angazhuar dhe me podcastin, isha angazhuar me radion, por fatmirësisht kisha një shtatzani shumë të mbar, përveç se në fillim që kisha ato përzierje tipike, po pa asnjë lloj shqetësimi, deri në fund kam qenë super aktive dhe e kujtoj me nostalgji se më trajtonin edhe më lëdhatonin më shumë. Më shumë, unë nuk llastohesha. Po. Nuk llastohesha, më thonin llasto, po unë jo, isha shumë. Kush të përkëdhelte më tepër? Më përkëdhelin të gjithë, prindrit, Kledi, shoqëria, në përgjithësi kisha një përkëdhelje të shtuar, por mendoj që nuk ishte nevoja, sepse unë isha shumë e qetë, nuk isha shpërthim me nervash. Ishe përgatitur, pra, ishe pra të ti. Ndoshta. A ishte një shtatzani e planifikuar apo surprizë? Atëherë, ne kishim, le të themi, goxha kohë bashk, por më shumë kishim pjekur lidhjen tonë, edhe nga ana e moshës, sigurisht times dhe të Kledit. Dhe ishte diçka që thjesht e tham pse mos të bëjmë një fëmijë. Pra ishte diçka që ne e kërkuam edhe fatmirësisht erdhi në momentin e dur dhe nuk ishte surprizë, pra pritej. Thjesht pritej që unë ta thoja. Dhe asgjë nuk është e sigurt deri në momentin që ti bën testin edhe derisa ti kupton që diçka po ndryshon në trupin tënd. Por ishte fiks në kohën e dur. E more vesh me test apo e more vesh sepse patë dhimbje koke, të përzihet, të vonua cikli, çfarë ndodhi? Sigurisht unë kisha vërtet një cikël gjerman, thoja. Edhe aty kuptoja që diçka po ndryshonte, por çfarë ndodhi? Me testin e parë, pas një vonese që kisha, më doli negativ. Thash, o ka ndodhur diçka që unë nuk di, ose nuk punon mirë testi. Kështu që e përsërita edhe një herë, por thash do e bëj ndryshe. Sepse kishim planifikuar që të shkonim unë me prindit në Austri për të kaluar vitin e ri, Kledi na priste atje, thash do ta marr me vete, do ta mbaj këtë kuriozitetin derisa të zbres, dhe kur të zbres do e bëj testin, do ta bëj në fshehtësi të plot, në privatësi të plot vetëm unë, dhe pastaj do anonçoj nëse ka për diçka për të anonçuar dhe kështu ndodhi. Një ditë bukur e bëra, doli pozitiv,
Thash, okay, po ja them, sepse I pari Pra e dori ke thënë të negativ. gjithëve në të njëjtën kohë? Jo, vetëm Kledit. Kledit Okej. në privatësinë tonë, ai sigurisht un pi, ishte diçka që e prisni, po prap kur e merr lajmin është Ashtu tjetër gjë. gjithmonë, po, ke atë përballjen e parë. Absolutisht. Dhe nuk e ka ditur asnjë derisa u ktheva në Tiranë, Okej. se unë do ndiqesha në Tiranë. Dhe pas sa kohësh e thash tek mami dhe të shoqja ime te Ariola. Pas sa kohë ke thënë te mami? Po pas 1 muaj, jo, pas 2 muajsh. Si prita e gjatë? Unë në fakt do kisha prit dhe 3 mujorshin. pse? Po Edhe nga mami? Ishte frika. Jo, mami besoj do ta ketë kuptuar, po mami ime shumë diskrete dhe nuk pyet nëse ti Okej. nuk ja thua. Sigurisht ishte diçka vetëm për siguri. Vetëm për siguri kaq, vetëm ishte vetëm unë dhe Kledi që e dinim. Dhe pastaj ja thash prindërve direkt të dyve me një surprizë shumë të bukur ku ishim të gjithë bashkë. E marr vesh. Çfarë mendove në momentin e parë kur pe atë testin me 2 vija? Ua, jam shtatzane. Edhe duhet bëja një dush në atë moment. Po futa bëra një dush, shifja barkun, prekja trupin. Vërtet? Tha, pritoj pse s'është që tani, po fillon të ndryshonte perceptimi, Po. më dukte direkt që barku po ndihet, po fryhet, por kisha frikë, haja ndryshe, që në momentin e parë ishte ky. Pastaj nuk filloja të mendoja punën, filloja të mendoja shumë gjëra, po edhe asgjë. Në fund të ditës, thash ta shoh njerëz si shkon, po kisha gjithmonë anën e sigurisë parsorë. Pra të sigurohesha që kur të kthesha në Tiranë, të shkoja te ginekologja, të merja okejn që po vërtet është shtatzani, dhe më pas të ndiqja gjithë protokollin e dur dhe ta nënçoja. Dhe kështu ndodhi, u ktheve në Tiranë. Po. U ndoqe me cilën doktoresh? Me Ana Sula. Okej. Doktoresh Ana, e cila isha shumë e qetë. Unë qaja, doja sigurisht ajo ka pas shumë herë këto skena. Dhe ajo më tha që je shumë në rregull, tani do ndjekësh një dietë të caktuar. Mos ly flokët në fillim, ishte edhe kjo gjëja që unë shumë ekspozuar ndaj mediave duhet ta mbuloja në një farë kohe. Të gjitha. Po, edhe s'doja të kuptonin njerëzit që unë isha shtatzan, kështu që u mundova ta mbaja të fshet. Dhe vijoi çdo gjë mirë, madje në muajin e dytë, nëse s'gabojmë, unë duhet shkoja në Sanremo për të ndjekur gjithë festivalin në Sanremo si gazetare akredituar. Dhe unë do të bëja një udhëtime me refluksin që e kisha deri në fyt, stomaku, nuk e dinte askush, se duhet vrapoja në për avione, në për trena, madje babi më tha, je sigur që do të shkosh tani që? Jo, jam okej, thash, sepse unë nuk rrezikoj nëse nuk jam mirë, nuk e bëj. Nuk është, nëse s'jam e sigurt për një gjë. Jo, nuk e bëj. Edhe kështu që e bëra, shkova dhe në Sanremo, bëra gjithë eksperiencën për së dyti. Dhe e kujtoj si një periudhë shumë të bukur, sepse nga muaji 5 u duk barku, bëm edhe gjinin, shumë private, me një tort shumë të vogël, unë e ndjeva që do e kisha çunë edhe e doja. Se? Nuk e di. Nuk e di. Gjithmonë kur shikoja çunat vegjël, e shikoja që isha më të rishin më shumë. Ndoshta nga që jam gocë vetme, s'kam as vëllezër, as motra. Ndoshta mendova që do jetë si shok jete. Kledi kishte një dëshirë më shumë për gocë. Por po ta shikosh videon unë që fluturoj, Kledi që është pak më i udhëtuar. Ndërkohë ndodhe kundër atë zakonisht. Nuk është tipik atë që shohim gjithmonë. Jo, fare. Edhe kështu që jam lumturuar shumë që i kisha çunë vetëm për këtë aspekt. Sigurisht puna e gjenisë nuk duhet thënë fare se edhe vajzë është super gjë, dhe kisha si motër. Por sot që shoh Asterin, them e pas kam parandjer, thjesht një parandjenjë. Cili është momenti më i bukur i shtatzanisë tënde? Cilin konsideron, pra, atë që ke më shumë për zemër, atë që mban më shumë në zemër, nga gjithë shtatzania? Do veçoja ndoshta muajin e fundit, ku unë fluturova në Austri, për sigurisht nuk mund të flutura më vonë. Po, e vërtet. Ishte muaji i fundit ku unë isha e stakuar totalisht, kisha mbyllur podcasting, kisha mbyllur radion, kisha mbyllur çdo aktivitet dhe isha unë dhe fëmia në pritje, i cili në fakt kishim një datë due date të saktuar, e kaloi me disa javë, dhe unë kam lexuar pafund.
kam shetitur. Ka qenë një verë se në Austri koha është më e freskët. Edhe pasi kisha vuajtur gjithë vapën e Shqipërisë, aty e shihova komplet. Afshët e Shtatzanis ishin shumë të qeta. Mëngjesi më vinte gati, ecja. Flia gjumë. Do të thoja të muaj në fundit që Austria më dha një qetësi totale. Dhe një pritje që si do jetë, si do më shkoj lindja, erdi Ariola, erdi mami im muajin e fundit, kështu që kisha njerëzit e mi, por ishe në pritje dhe nuk po vinde. Nuk po vinde, e të vonoj, dhe me thënë? Më vonoj 2 javë. Po, çfarë ndodhi? Ne kishim... E stimuluat, qa bët pas? Këtu fillon pastaj gjithë kalvari im i Shtatzanis, ne prisni me datë 5 shtator, djalin. Dhe unë kisha lexuar me ligje popullore, që çunat vonojnë, goca dalin më shpejt. Po. Edhe unë kisha thënë, Kishe stakuar. Kisha stakuar, thash ky nuk del me datë 5, po janë punët të Zotit këto. Po ndërkohë erdhi data 6, data 7, thash diçka nuk po shkon. Dhe kam thënë që do e lej si të vi. Isha përgatitur për një lindje natyrale. Kur u ndoqja muajin e fundit në Austri me mjekun ginekolog, më tha, s'ke nevojë për operacion, je në rregull. Deri me datë 11, ka qenë 11 shtator, më duket, mua më plasin ujërat. Edhe në atë moment nisemi për në spital, ka qenë natë, shumë vonë, ora 11-12, bashkë me Kledin dhe mamin tim. Ata ishte shumë të qetë, më ullën. Këtu pastaj është një tjetër protokoll austriak që ne nuk e kemi parasysh, po më ullën një tavolinë, më thanë, do të shkosh në shtëpi, apo do të rish sot në spitali? Thash, unë po ndjej dhimbje, si të shkoj në shtëpi, do vi prapë pasi ore. Ullu, ndërkohë në gjermanisht nuk di, edhe... E bëhet anksiozë besoj ai moment. Po, Kleti përkthe ç'a thot. Po. Edhe i dhan Kletit një menu. E thash, çfarë është kjo menuja? Më thanë çfarë do të hash, mëngjesin, me drekën dhe darkën. I thash, nuk ti mendon që më shkon mendja tani unë të përgjigjem me këtë pyetje? Jo, po duhet, vendos këtë, ja kam fut pa kot, por më thanë do shtrohesh sot këtu dhe do shohim se do shkoj. Dhe nga ai moment kaluan 26 orë, të cilat stimuloheshin sigurisht ishte çdo gjë natyrale, fillimisht unë ndjeja çdo 15 minuta atë valën të dhimbjes. Filluan me masazhe në kuriz, gjithë mamit të reja në mosh, shumë të mira, madje kam shumë kujtime të mira me këto. Më futa në vask, kishin vaskën, çdo gjë në spital shtetëror. Të gjitha këto. Po. Atë që mbahesh të vaska si për litarin, muzikë të qetë, klasike. Deri sa unë thash nuk po kuptoj se kam dhimbje të forta dhe në gjumë kisha dhimbje të forta. Më futa në sallë dhe më thanë, dëshiron të bësh epiduralin? Direkt i thashëm bëje, mos e vrit mendjen në anestezi, nuk e ka problem. U bë epidurali, pritëm hapja ishte perfekte. Një moment, shoh që infermierët mamit largohen. Edhe më lejnë mua me atë të matjes kardiogramës, të zemrës. Prita 20 minuta, i thoja Kledit, të lutëm shko pyti, sepse unë jam tani mund të nëzirë fëmin. Prita, pas 20 minutash vjen ginekologja me mamin dhe më thot, Evi thot, ti ke të gjitha parametrat për të lindur, po duke qenë se kanë kaluar shumë orë, fëmia është stresuar, ujërat janë të turbulta dhe kanë raje të zemrës. Dhe duke dëgjuar këtë gjë, unë rajet e zemrës të fëmijës si është mundur, si mund të ndodhë kjo gjë, kështu që tha absolutisht do kalojmë në operacion. Dhe tani që po e them dridhem, sepse unë në operacion nuk kam bërë kur në jetë, dhe nuk isha përgatitur për diçka natyrale. Dhe për më tepër kur kalon aq orë të gjata duke pritur për një lindje natyrale. Të gjitha këto, pra epidurali, gjitha anestezit ishin të kota, sepse nuk duheshin. Po unë i bëra, dhe më futa në sallë, unë jam dridhur 20 minuta, nuk mbaj mend ndonjëherë jetën time të dridhe trupi dhe mos ta kontrolloj. Vetëm dridhesha, thoja si do shkoj, pse shkoj kështu, pse e lodhja bërit vetën, kurioziteti. Edhe më tha që do lindësh, pra do bëjmë operacionin, ne do ta marrim fëmin, do shohim nëse është çdo gjë në rregull dhe do vim pastaj. Pra do
5 minuta. Thash, prap në pritje kjo gjë. O thot, Ishte një gjë. Ora 2 e natës. Kështu që më pas u bë operacioni për shumë shpejt, në fakt ishte gjë në rregull. Ma sollën djalin në krah dhe ishte momenti që ne po shikoheshim në sy me njëri tjetrin. Dhe unë po shikoja, nuk po e kuptoja pas sy të mëdhenj. Ai po më shikonte, kishte vënë gishtat te goja dhe po I thithte. Ishte diçka që nuk di ta shpjegoj, nuk mund të them që ishte magji, sepse unë isha shumë e lodhur, por pash që djali ishte në rregull. Edhe I thash tani mund të shkojmë lart, si isha te -1, që mund të shkojmë lart se më pret Kledi me mamin, se edhe mezi prisja t'ja tregoja. Dhe kështu ndodhi, domethënë gjithçka, ishin 26 orë pritjeje që shumë të gjata dhe frika njëkohësisht në momentin e fundit. Po nuk mbaron me kaq. Jo, vërtet. Sepse ne ndetëm 8 ditë në spital, se ata stimulonin absolutisht qumshin e gjirit dhe as pak formulën. Do më thonë, derisa unë të nxira pikën e parë, sigurisht kisha, unë kam ushqyer jo shumë gjatë djalin, 3-4 muaj shkoj, por derisa unë të nxjerrja qumësht, nuk mund të ecnim për të dalë nga spitali. Po të vonoj? Vonoj pak, po kisha do më thënë, sa ta e testuan dhe me pompat e tyre, po dhe kisha do më thënë, deri 3 muaj kam ushqyer me gji. Pastaj dolëm edhe shteti austriak të jep edhe një mami në shtëpi, gjë që mua nuk e kuptoja në fillim ku është Hilja këtu, se vinin ca goca, ca gra dhe më thoshin, flisin prap gjermanisht, unë ja kthej anglisht. Edhe më thoshte Kledi, mos u mërzit se s'ka si një gjë me Hilje, sepse shteti e ka këtë gjë. Ta afron, po. Okej, thashëm, le të vi. Dhe erdhi një zonjë shumë e mirë, ajo më ndihmoi për larjen, më tha se mos e lan çdo natë fëmin. Okej, po pse jo? Nuk la çdo natë fëmia. Ashtu tha? Jo, I thashën unë e di ndryshe nga nëna tonë. Mami, po ne pse të kemi lar çdo natë? Po jepte ndonjë shpjegim se nuk duhet lar fëmia çdo natë? Sepse para punës ka akoma atë yndyrën e natyrës. Nuk është shipisët fëmia në ato ditë. Ti vetëm me garzën do disinfektosh kërthizën. Dhe një herë në javë do ta lash, pa shampo diskutohet vetëm ujë. Okej, më ndihmonte me gjirin, më ndihmonte me peshën, vinte me atë peshorën e vet. Jo mund vinte çdo ditë, unë I thash, s'ka nevojë, mund vish edhe një herë në javë. Po më shumë ishte ana psikologjike që të jepte kjo, se sa ndihmë. Ai është problemi I tyre atë kohë, domethënë. Po, ti je mirë ti. Mirëqenia e nënës në atë moment. Po. Dhe ndodhi diçka që ekziston një gjakderdhje gjatë muajt që ti je 40 ditë që I famshëm, I cili mua vetëm më shtohej, edhe nuk paksoj, po, edhe babi Kledit është mjek, edhe unë ju drejtova atit, më tha, duhet ta shikojmë këtë gjë, ishte java 8 që duhet bësh kontrollin, thash, okej, po pres, pyesja, gocat e tjera, moj, sa ju ka zgjatur juve? Jo, 1 javë, 2 javë, nuk kisha shkuar më shumë, dhe vazhdonte gjakderdhja. Nuk më pëlqente, dhe ku shkuam tek ginekologu, më thot, Evi thot, ndodh në 1 milion kjo që të ka ndodhur, zakonisht ndodh me lindje naturale, por të shtëlon 2 cm placent në mitër. Thash. Okej, ç'a ndodh tani? Tha, do futesh edhe herë në operacion, anestezi totale. Kur ma tha këtë gjë, thash, si ka mundësi, tha ndodh. Kjo ndodh dhe më informuan që zakonisht ndodh në lindje naturale, jo në operacion, po ty të pas ka ndodhur kjo gjë, por e kape në kohë, madje je me fat që trupi yt ka treguar. Në fakt, se kjo është e rëndësishme, sepse mund të përkthejë edhe ndryshe dhe mund të ishte edhe fatale, si që thonë mjekët. Po, ti ishte diçka e mbrëmshme. Kurse ty të paktën të ka dhënë shenjat. Dhe caktuam datën e operacionit, kur më thënë anestezi totale, sepse kur bësh print, mendon totalisht ndryshe. Nuk mendova asnjë gjë tjetër përveç çunit, se thash një natë përpara e mbaj mend dhe më emocionon kjo gjë që mora gjithë rrobat e djalit që ishin për tu lar, I lava, I kurosa, I palosa mirë, sepse thash po mos të kthehe më. Edhe mendova këtë gjë. Edhe se është një anestezi totale që ti nuk e kontrollon veten, sepse tani po më emocionon kjo gjë shumë.
ti mendon për dikë tjetër. Sigurisht që më isha në duart të sigurta dhe ishte një operacion shumë i qetë nga natyra vet, por është gjithmonë një operacion. Dhe mbaj mend atë natë që bëra këtë lëvizje dhe me këtë mendim. Që ti ke gjitha gati, do të thënë, nuk e di, njeriu mendon shumë gjëra të errta kur bëhet prind. Drejtë, mendon më të fundit e mendon. Të fundit mendon. Dhe kjo ka qenë momenti i ndjenjes së parë me djalin shumë të fortë. Lidhjes shumë të fortë që unë shtohet frika si do jetë me ty, pa ty, me njerëzit që do rrethojnë, edhe ti mendon shëndetin tënd rreth të parë mendon 2 herë më shumë. Që dhe ai të jetë mirë. Edhe kështu që ky është porosi? Si? Kledit. Nga ky moment, fakti që ti ish aq le themi një porosi, ja tregove këto emocione aty? Jo, këtë e kam treguar shumë vonë, edhe këtë publikisht e tregoj sot. Shumë vonë ja tregova. Askujt nuk ja tregova këtë gjë, sepse ndonjëherë mendon, mos është një mendim i keq, mos është një... Mos pe i fus në energji të keqe? Po, mos dukem e çmendur me këtë që po mendoj. Askujt nuk ja thash, vetëm vetes time, dhe po shikoja djalin dhe thash, okay, unë nesër do mbaroj edhe do kthehem në shtëpi. Çdo gjë shkoi mirë, edhe kur kontrollova ishte çdo gjë në rregull, edhe rikuperimi shumë i shpejt. Ishte i shpejt. Shumë i shpejt, absolutisht asgjë, edhe plaga. A thanë që ndoshta kjo ndërhyrje mund të kishte ndikuar, le të themi, edhe në gjithë Po, edhe ndikoi. Ndikoi fakti që unë i dhash vetëm 3 muaj, krijonte një iluzion tek mitra. Dhe kjo ngadalsoi ritmin, por është okay. Rëndësi ka që unë ato muaj ja dhash, nuk më ngeli peng, dhe u mundova të jap më shumë, por ai ishte. Dhe ndikoi edhe kjo situatë. A ishte astere siç e kishe imagjinuar ti kur ai ishte në bark? Jo. Jo, si e kishe imagjinuar? Kledi thoshin gjithmonë, jam i sigur që do të ngjaj ty, se çunat i ngjajnë mami, dhe në fakt në fytyrë më ngjan shumë mua. Ka shumë pamjen time, flokët e mia, ngjyrat e mia, ka hijen e Kledit. Por jo, nuk e imagjinoja fare. Në një eko mbaj mend kisha par pak faqet edhe mjekën e ka karakteristike Kledi. Dhe mbaj mend që e kisha gjetur, po në eko sa shanse ke ta gjesh, po e kisha gjetur. Nuk e kisha imagjinuar kështu. Ka dalë më mirë. Ka dalë më mirë se te ekoja. Ka dalë më i bukur, ka dalë më për të imagjinatës time. Si duke Kledi si baba në ato ditët e para, emocionet, si shfaqte? A ka qenë i përkushtuar, apo kishte frikë? Kledi është në përgjithësi një natyrë shumë e ndjeshme, edhe i përkushtuar në çdo gjë që ka emrin fëmijë. Jo, më ka ndihmuar shumë, ne ti kemi bërë bashk. Ai zgjoi për të bërë qumshtin, dhe madje është edhe çik i fiksuar me temperaturën, mbase temperaturën, do shkonte kaq, prisni me qante djali, jo, do shkoj temperatura kaq, po sillej thonë s'ka gjë. Se mas në puls. Po, në dorë, po. Jo, nuk bëhet fjalë, shumë i kujdesshëm edhe me librezën për shumë e vaksinave, si duke qenë se jemi në Austri, është gjermanisht, unë mund ta ndiqja se një fjas një, kështu që e tëra përgjithësia tek ai. E ka ndruar shumë që në fillim edhe tani e ndron, po, i ka ndruar. Nuk ishte frikë, Jo, fare, e ka larë bashkë me mua, ka lozur që në fillim, e ka nxjerr, edhe ende sot, madje sot që fëmijat jep edhe më shumë. Më shumë, po, ka më shumë bashkëveprim, po. E ndjen më shumë, dhe distanca bën që ta ndjej më shumë fëmin dhe ta marri më shumë malli. E drejtë, e vërtet. Kjo është një pjesë pastaj që sado që ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me video call, por e kuptoj dhe Kledin që sot e ndjen më shumë fëmin. Dhe në fakt është një lloj pakti që ju keni bërë këto kohë, apo jo? Po. Edhe ndoshta edhe para se të nis çerdhen apo kopshtin, që dëshira jote është që ti të shpërngulesh atje për hir të djalit në këtë rast. Plani është i tillë, ne po bëjmë një lloj sakrifice për momentin, duke qenë se kam shumë aktivitete këtu, edhe Kledi ka shumë aktivitete andej, po paralelisht i ka edhe këtu, kështu që po bëjmë një lloj sakrifice provizore derisa të bëjmë planin për djalin, për shkollimin e tij, që do shohim se do shkojmë.
Më the pak më përpara që gjatë Shazzanis unë shtova shumë. Ndërkohë më the gjithashtu që të kishe dhe një dietë përpara, një regjim ushqimor. Sa e respektove ti atë regjim ushqimor? Jo, unë e respektova, po kilet erdhën prapë. Besoj që ishte nga fëmia që lindi goxha i madh. Sa lindi? 3800. Bravo, fantastike. Ka lindur mirë. Unë shtova 26 kg, nëse do ta dish. Por kisha fatin e gjatësisë. 26 kg që ikën shumë shpejt, shumë shpejt. Unë jam kthyer në peshën time fillestare, po pas një viti, mundesh një vit që të marr veten, hormonët. I dhe kohë vetës besoj, sepse shumë e rëndësishme t'i japin kohë vetës tonë të rekuperohen. I dash, në fillim pas 6 muaj thash, okay, do i futem palestrës, po shikoja që ndoshta edhe epidurali kishte ndikuar, ndoshta edhe pesha, kisha dhimbje mesi. Nuk shkoja dot palestër, thash prit një sekond se këtu ka një gjë që nuk e kam pasur, edhe sot për shkakun nuk e kam. Ka kaluar netet pa gjumë, gjithë këto palestra aty është do vinë. E drejtë, është shumë e vërtet. Nxitim s'kisha. Vërtet, nuk ka pse të nxitojmë diçka. Rikuperimi i trupit do dojë 2 vjet në fakt total pas një fëmije, po ndonjëherë ndoshta nga forma se si na shiten her pas here edhe nëpërmjet televizionit, Instagramit, kjo na turbullon ndonjëherë mendimet apo jo. E vërtet. Edhe në ato kohë kanë lindur shumë goca të showbizit mbaj mend. Kishte të njëjtin problem edhe kur komunikonim, thoja, okay, edhe ti ke humbur kaq, po jo si kam humbur dhe binim pak në qetësi sepse u fut një frym dobësimi që unë nuk e kisha pasur ndonjëherë dhe thash stop. Dhe momenti që thash stop, u dobësova. Tani jam në formën më të mirë që sigurisht ka kohë për përmirësim, por të kileve të Shazzanis më ka nikur po. Dhe ajo është, në fakt, shumë e rëndësishme të përmendet se shpeshherë edhe mama duket sikur janë në garë për të ardhur më në formë se kur për shkak të këtij imazhi, le të them, të shtirur që tregohet her pas here, se nuk është aq i vërtet, sepse ne dim si funksionon, dhe sigurisht që kam nëna që ju humbasin dhe janë me fat që ju humbasin peshën me njëherë, sepse mund dalin nga ato mama që më shkruajnë që po ja, unë i humba direkt, madje kam qenë më e dobët se çisha gjashtë. Bravo! Jam shumë e lumtur për ty, por nuk ndodh për të gjitha ne një gjë e tillë. Nuk ndodh. Është një gjë që duhet të fitojmë qetësinë sepse kjo ndikon ndoshta edhe në një postpartum negativ, apo jo? Ishte shumë interesante se më kujtovoj postpartumin tani. Kledi kishte lexuar shumë për këto gjëra. Edhe ditën e dytë kur linda, isha duke ndetur me djalin në spital, edhe erdhi më tha, mos ke gjë postpartum? Thash Kled, nuk e se vjen kështu. Je mirë, okay? Mos është tani, thash nuk kam, jam mirë. Mendon se ishte diçka kështu që ndodh. Pa brenda 48 orëve. Nëse e kupton ti, të lutem të po s'kam gjë. Por postpartum nuk kam pasur, thjesht kam pasur luhatjet e humorit të momentit ose lodhja, rregullimi hormonal që ndodh. Pak nervozitet, po jo. Faleminderit Zot nuk e kisha, po ishte shumë e fortë. Mos ka gjë postpartum e gjithkohës. Jo. Po në fakt ka qenë gjithçka okay, domethënë nuk është se ndikoi e gjithë ajo pas. Jo, nuk ndikoi fare. Unë kam ndetur deri 2 muaj, sa shkoi djali 2 muajsh në Austri, pastaj erdha në Tiranë. Ku në fakt mendimin e prindërve të mi gjë u lehtësua akoma më shumë, sepse sigurisht netet pa gjumë kisha unë, por gjatë ditës mund të bëja një gjë time, mund televizja. Kishe pak kohë për veten tënde. Po, dhe mami ishte ajo që më ndihmonte, që më ndihmon ende sot. Dhe paralelisht është një dhuratë shumë e bukur që u ka ardhur në shtëpi dhe po e shijojnë se është fëmia i vetëm dhe i nipi i parë që i ka bërë gjyshër. Si reaguan ata kur erdhi? Ata erdhën në Austri kur linda unë edhe shkëputja nga Astri ishte shumë e vështirë. Shumë e vështirë për ata. E kujtoj me emocion, madje atë ditë ju anullua dhe avioni, thash sikur ju anulloi Asteri avionin dhe për t'ju kthyer, dhe ka nikur pas 2-3 ditësh. Shumë të lidhur, shumë të lidhur për atë. Ndonjëherë them
mami jam dhe unë këtu. Tash nuk ekziston më. Tani sigur kanë filluar të ma varin Po, rikte. I thash vetëm për këtë nuk bëhem xheloze, se ti ishe dikush tjetër do bësha shumë xheloze, se jam mësuar me vëmendje. Në fakt, sepse kur shikon mamin që e heq gjithë vëmendjen nga ty, Po, nuk ekziston. Qendra e botës për të. Po. Papritur është një bebi vogël që është dhe qendra jote e botës, po dhe e saj. Po, zihemi kush e do më shumë tani. Po me gjumin, me regjimin, si ka qenë, ke pasur të thjesht ta fusësh në rutinë? Po, me rutinën funksionoi çdo gjë mirë. Kisha dëgjuar që nëse ti vendos oraret, i bën një dhurat vetës, pastaj djalit. E vërtet. Po dati, sepse shlodhet edhe sigurisht. Sot Astri ka oraret e veta. Tani në këtë moshë është 15 muaj, ka filluar pak rezistencën ndaj gjumit të natës. Ndoshta nga që ka filluar të ecë dhe është më aktiv, është truri, kam lexuar, punon ndryshe, ana motorike është ndryshe tek fëmijët. Me orarin shumë mirë, me ushqimin jam shumë mirë. Ja kam vendosur sepse edhe nëse s'është mami im ditën që do e mbajt, paktën unë e di orarin që mund të lëviz, e di që do ta marr ushqimin ose do t'ia jap ushqimin. Dhe është mirë që ti ketë këto programet. Shumë e rëndësishme, në fakt edhe kur t'jetë me dikë tjetër, është e rëndësishme që e dihet rutina dhe nuk është se ja shmang askush në fakt. Por, më thej që me gjumin keni qenë në rregull, nuk është se keni pasur, le të themi, sikletet të mëdha, se ka fëmijë që nuk keni pasur. Qajnë pjesën më të madhe të kohës, natën dhe ti duhet të rish, detyrohesh të qëndrosh zgjuar natën, po kjo gjë nuk ka gëzimet normale për qumshtin, për të prekur këto gjërat. Jo, nuk kemi pasur dhe uroj mos ta kemi. Forma alternative, për shembull, themi që mund të kesh zgjedhur jo për zhurmën e bardhë, muzikën, cilën ke zgjedhur ti si qetësues, le të themi, edhe për ta vënë në gjumë. Sigurisht ka qenë muzika, kanë qenë madje playlista është ajo e përhershmja ato ninullat e natës. Por më që më kujtove, kohët e fundit kam provuar edhe zhurmën e bardhë, e cila ka funksionuar. Në fakt funksionon, pas ka funksion të mirë dhe paralelisht me muzikën, kur shoh që ka më shumë rezistencë se ç'duhet, vendos dhe zhurmën e bardhë. Edhe ka funksionuar. Është diçka që e kisha lexuar që ishte shumë e mirë dhe mua më rezultoi e mirë në të dy rastet, plus muzika gjatë ditës e shoqëron Asteri. Kamera i ke vënë ato? Jo. Flen me mua në krevatin e vet, edhe gjatë natës edhe mund ta marr në krevatin tim. Okej. Sepse e shoh që e do. Edhe në fund ditës duhet ta shijoj edhe unë, pse jo? Pse jo, nuk do flej gjithmonë me mua. Do vi një ditë që edhe Kledi ndonjëherë thotë sille, s'ka probleme, e kupton? Se ne lejmë te krevati vet në dhomën tonë, por kryesisht natën e kalojmë të tre në një krevat. Në mes, në mes. Si ndryshoi marrëdhënia jote me Kledin pas ardhes së nuk është se ka ndryshuar shumë, mendoj që tash më flasim më shumë për djalin, merremi më shumë me djalin, por duke qenë se Kledi vjen shpesh edhe pse jeton në Austri, kur vjen këtu, gjen gjithmonë mënyrën më të mirë që ne të shkëputemi nga gjithçka dhe të jemi vetëm në të tre. Ose në një darkën, për shembull, i kërkon lejen mami tim për shembull. Mund të dalë për një dark me Evin. Edhe mami thot, po çam pyesni, seriozisht e keni, vazhdoni, nuk është ky problem. Pra ai e shoh që mundohet që të më lehtësoj sigurisht gjithë lodhen, gjithë peshën që kam. Dhe përveç se të ndajmë kohë shumë të tre, mundohet të veç në të dy që ta bëjmë. Jemi lidhur akoma më shumë. Kjo është diçka që e ndjej, që vjen më shumë, çdo herë më shumë, edhe na afron akoma më shumë ditën që ne do jetojmë të tre bashkë në një vend. Dhe është ashtu siç e kishe imagjinuar ti si babi? Po. Nuk ka dalë fare. Nuk ka dalë fare nga parashikimi. Siç e kisha imagjinuar, një person që i përkushtohet çdo gjëje, i ndjeshëm ndaj fëmijëve, informohet shumë për fëmijën, për rritjen, në këtë moshë bën këtë, në këtë moshë bën atë, i ble rroba, i ble gjëra kështu të bukura, domethënë, kështu fashion, i pëlqen. Cili është momenti babi dhe djalë që
ty ta merr zemrën më tepër? Unë shoh për shkakun që Asteri është goxha i ngjashëm në karakter me Kledin nga ana energjisë, kanë shumë energji të dy. Dhe kur bëhen bashk, gjëra që si bëj dot kurrë unë, ndonjëherë më trëmb, e merr e tërheq, e hedh lart, bëjnë pompa, po bën Kledi pompa, e kafshon, qesh, domethënë kalon në një tjetër lloj loje me babin se sa me mua. Unë jam pak më e qetë. Më pëlqen sepse Kledi e merr ecën, loz, nuk ka nevojë as t'ia thuash. E bën vet. Ai ka dhënë më shumë forcë apo sfida marrëdhënies tuaj, ardhe e ti? Apo të dyja bashkë? Të dyja. Forcë sigurisht. Forcë, motivim, është diçka që duhet ta kalojmë bashk, siç ishte edhe pjesa e komplikimeve të shtatzanizë të lindjes, e kemi kaluar bashk. Domethënë, ai ka qenë në çdo moment aty duke dëgjuar shpërthimet nervore që mund të ketë një grua në atë moment. Nuk dikush thot, ok, unë kam dalë në plan të dytë, po është një periudhë që do kaloj, gruaja ka kaluar një gjë shumë të madhe dhe ai e thot është kalimtare. Është kalimtare. Kjo duhet të thënë të gjithëve në fakt, edhe në mamave dhe baballarëve që dukesh sikur je i lënë mjam, po ndërkohë është një gjë që do kaloj shumë shpejt. Po, patjetër. Është një moment që ky moment s'do kthehet kur, domethënë derisa të vim fëmia i dytë, le të themi, apo i tretë, nëse është në plan. Si ka qenë viti i parë? Sfidat, bukuritë, përballjet, në një moment që të ka friksuar. Viti i parë relativisht i qetë, pa gjumësit nuk janë një pjesë që është normale. Unë kur Asteri ka qenë 6 muaj, unë u riktheva në punë. Po puna ime është shumë herët, është në 7 mëngjesit, emisioni në radio është live, imagjino të kesh kaluar dhe natën pa gjumë. Por mami ime ishte ajo iniciatorja që tha... Ti duhet të kthesh në punë? Jo, më tha, domethënë, të radios më thanë, do të kthesh? Këtu e ke vendin. Nëse jo, prit sa të mbaroj leje. Okej, thash, unë do ta mendoj. Mami më tha, shko, janë 3 orë të bën mirë të dalësh nga shtëpia, të jep motivim, kthesh te kolegët të tu, të shokët të tu, plus unë isha shumë aktive me Instagramin, gjitha këto gjëra ktheu se janë 3 orë ta mbaj unë. Dhe në fakt që ndodhi, unë 6 muajshe, në 6 muajshin e Asterit të ktheva në punë, me shumë momente sfiduese. Sa mbaron të emisionin në orën 10, 10:30, unë me karos jashtë mes Asterin, ose me mamin, ose me Ariolën, nuk varet, ose dilja vetëm për kafe me djalin. Dhe kam qenë gjithkohës, se që janë not në një kurs, një lodë, këto lodrat që janë... Që keni qenë aty. Që kemi aty. Kështu që sfidat ishin të parat këto, që të sfidoja gjumin e natës me emisionin e mëngjesit. Më pas kanë qenë vajtjarje që unë duhet ndiqja protokollin e vaksinave në Austri, të shkoja, pra në avion me karroca, me gjëra vetëm, pastaj kthimin ndonjëherë bëja me Kledin prap vetëm. Kishte momente të çuditshme, se ndonjëherë thua pse qan fëmia, ti se kupton. Regrese keni pasur? Tani forta apo shumë pak. Ndoshta me gjumin kanë filluar tani më shumë. Tani fal ecjes mendoj. Por jo, nuk ka qenë viti i mbar, edhe me dhëmbët ka qenë një qetë, nuk ka pasur probleme. Keni filluar solidin. Besojnë çfarë muaj e filluar solidin? E kam nisur 6 muajsh. 6 muajsh. Po, 6 muajsh. Se ja nisa 6 muajsh. Në atë moment vendos. E di që është thuhet 6 muaj, por pati ndonjë, le të themi, indikacion nga bebi në atë moment. Mua më kishin thënë provoje në fillim shihet. Dhe thash, okay, ditën që të mbushi 6 muaj, unë do t'i provoj patatën e ëmbël. Me pure. Dhe ke parasysh ndonjëherë shfaqte fëmia që tip kur ha vjen bën si neps. Është ka interes. Po, tani ka më shumë, e shoh që ka shumë, por kështu ja nisa me 6 muajsh nisa patatën e ëmbël, dal nga dalë shto karrotën, brokolin dhe Asteri në fakt shumë vonja kanë futur mishin në dietë, përveç se lëngun e kockave.
edhe pak pul, nuk e di, e preferoja ta mbaja tek perimet, se ishte edhe fëmijë i madh. Drithrat ishin prezent gjithkohës. Më vonë fillova me pulën. Okej. Më të shpesht. Kështu që edhe sot Astër i han që ham ne pa krip. Okej, pa krip. Ndërkohë i han të bluara apo jo? Të dyja. Të dyja. Të dyja. Ke pasur frikti në këtë fazën e ushqimit? Jam person pa fiksime dhe pa frikra, në sensin e kujdesit të shtuar, do të thoja. Po. Por kujtoj që kur jepja një biskot për shembull këto të fëmijëve, i rija aty dhe po shikoja, po e han se anë, kur shive që kishte edhe vështirësia hiqja, i rija në kokë, por kam parë shumë njerëz që kanë shumë frikë, kurse unë jo. Edhe Asteri ka filluar shumë shpejt të kafshoj, të bluaj vetë. Unë vazhdoj bëj pure, nuk po them që nuk po ja bëj, por që ushqimet solide kanë vazhduar ende sot, hasin e dhe nuk kam pasur frikë fare. Të jep ty kjo qetësi, të jep ty kjo komoditet në të njëjtën kohë. Shumë. Krijon dhe pavarësi. Le të themi jashtë mamit, pra jashtë Tiranës, prap mund të vazhdoni lirisht. Po, është krijon një pavarësi të shpejtë. Dhe kam dashur që anën e frikës mos ta kaloj fëmijës, sepse duam, duhet të themi një të vërtet, vim nga një brez ku frika është shtuar. Për një arsye që s'po i hym këtij muhabeti. Po unë nuk doja që këtë gjë ta kishte djalim. Pra, nëse shoh që diçka nuk shkon, ndër hyn, ndaloje. Provo nesër ndryshe. Pra, OBB-ja për mua nuk ekziston, sepse e kupton, e ndjen fëmia. Nëse unë jam mërzitur, ai e ndjen. Nëse unë kam frikë, ai e ndjen. Perceptohet çdo gjë në mënyrë më të pastër tek fëmia. Dhe unë e kam pak si të prerë këtë gjë që frikë ose nuk duhet t'i kalosh. Të shtuar nuk e dua fare këtë gjë, sepse automatikisht i krijohet edhe një mungesë vetbesimi ndoshta nesër. Me çfarë kam lexuar, çdo gjë vjen nga kjo moshë. Dhe dua pak më të lirë. Edhe fakt sot Asteri është merr kap, i ha vet, nuk i pëlqen e nxjerr, është pak më më i pavarur. Si është Instagrami yt sot që flasim? Kur ti e hap, feed yt apo explore yt, si është? Plot me fëmijë është. Me gjëra fëmijësh. Unë kam pasur shumë bashkëpunime me firmat e ndryshme, por që krejt normale, jo të jem një mami që do të regoj çdo gjë, sot hëngrën për e të parë, pim për e të parë, jo, nuk e kam treguar, kam qenë pak më e tërhequr. Por djali nuk e kam nxjerr me fytyrë ende, fidim është ende jam unë dhe familja. Exploreri tregon se dihet Instagrami kupton çdo gjë. Tregon fazat, për shembull dalin postime për këtë moshë. Un kam edhe jam abonuar në disa aplikacione që më vinë informacione në këtë muaj ndodh kjo, shiko, të ndodhi, mos ki frikë se ndodh kjo. Pra kam një skedulim vetiu. Dhe më përmende pak më përpara pjesën e vaksinimit. Çfarë mendimi ndan për këtë pjesë? Vaksinat e para i kemi bërë në Austri, por të një vjeçarit e kemi spostuar. Për arsyet që dihen edhe për thjesht kujdesin, mendojmë se doja bëjmë nga pranvera kur ai të jetë paktën një vjeç e gjysmë, pak më shumë se një vjeç e gjysmë. Thjesht për merak. Kur unë i thash doktorit në Austri, më tha, është okej, mund ta bësh më vonë, është nuk ka asnjë problem, ajo varet nga ju. Po, kështu që ne protokollin e ndjekim përveç kësaj vaksine që do ta çojmë pak më vonë. Pse Aster? Aster, unë jam rritur në Greqi. Dhe desha një emër që ka një kuptim, po pa qenë emër. Asteri do të thot yll në greqisht. Në anglisht është Estar. Plus që ishte diçka e shpejt dhe e bukur dhe internacionale. Dhe në Greqi për shembull nuk ekziston si emër. Pra nëse ne kemi emrin yll, andej nuk e kanë. Dhe ishte shumë e veçantë, nuk ishte asnjë. Pra ishte vendimi yt. Ishte vendimi im, e kisha gjetur unë, po. Ndodhi dhe rastësisht pash që ishte edhe një lule shtatori dhe djali ka lindur shtator, qelloi,
Kledi pëlqeu direkt. Kishim edhe një alternativë tjetër, po s'po e them. Se ndoshta do duhet për çunën e dytë. Po si dihet. Edhe sa ja thash, po më pëlqen, tha. Më pëlqen, dhe po u bë futbollist, është kështu direkt, se Kledi mendon futbollin Se shumë. keni këtë pasionin, ë? Kledi, se unë... Keni shprehur pasionin, të për çfarë do bëheni në jetë, në të ardhmen. Po ja lë këtë kënaqësi, le të bëj çfarë të dojë, sigurisht është diçka në të ardhmen shumë ka kohë. Po. Edhe pse djali po shfaq shumë prirje artistike muzikore, pa e sforcuar unë, por me sa duket gjyshja, mami ka këto genet. Por Kledi ka thënë kështu, do doja të bëj futbollist për shkak. E ka këtë qefi se ka qenë vetë edhe ka këto dëshirat, po pa. I ke kënduar? Çdo natë. Çdo natë i këndoj. Edhe çaj. Edhe preferuar. Shiko, kam kompozuar shumë ninulla. Edhe këtë dua të di, Të më thush tani çfarë kam thënë nuk e kujtoj, por interesante ka qenë që ta lidh pak edhe me këngën e festivalit, që është bërë enkas për djalin. Unë sari këndoj pak nga refreni i djalit, ai fle. Dhe e kam testuar, edhe më ka pëlqyer, do të thotë që është një melodi që është e qetë dhe i bën mirë fëmijës. Gjithmonë i këndoj. Gjithmonë një ninull, një melodi, shoqëroj atë të aplikacionit. E shoh që qetësohet me zërin tim, në përgjithësi mendoj fëmia kur dëgjon zërin e nënës qetësohet. Është prezente muzika shumë në shtëpinë tonë. Mami me violoncelin e saj, unë me tëmijat. Madje para 2 ditësh erdhi edhe te orkestra radio televizionit për herë të parë, erdhi aty. Dua t'i krijoj kujtime të bukura muzikore djalit. Nuk më intereson fare çfarë profesioni do bëj, do më interesonte shumë që ai të jetë ardashës. Ai ta doj artin, cilin do qoftë ai, ta kuptoj. Nëse bëhet artist, okay, nëse s'bëhet prap okay, po ama ta njoj artin. A ka pasur nga ato momente që ti ka thënë, vis po dal tot më. Sa të duash. Vërtet. Loti vu. Po, nata është ajo që ke mendimet nga më të ndryshme, të bukura, të errta, të nuk di, të shumta. Madje soja, së mos kohën që mund të kem një aktivitet artistik, si tani, ku t'ja dalu, nuk mundem, e fillon qaj, e bëj, pastaj ditën tjetër, kaq e qetë, sikur s'ka ndodhur asnjë gjë, nuk e di çfarë ndodh. Këtë e për çpata këtë. Çpata, po, edhe mirë është mos t'i ndash këto mendimet mas kënd. Jo, mirë është t'i ndash, sepse për shembull janë eksperienca që i kemi provuar të gjithë, besoj ndonjëherë janë ato ndjenjat e fajt, kupton që ne i kemi edhe kot ndonjëherë, më të ndoshta hormonet flasin, kupton. Shumë ndjenjë faj. Kështu që ndoshta këto janë momente për t'i folur me njëra tjetrën edhe për treguar që më ndodh dhe mua, të ndodh dhe ty, kështu që s'ka si gjë të keqe për t'u shqetësuar, le të themi në këtë mes, edhe të ndihemi fajtore kot. Jo, absolutisht. Unë shpeshherë ja komunikoj ndjesitë e mia Kledit, ai dëgjon, nuk kundërshton, dije që kalon, se lodhja bën veten, po, vinë momente që ti s'ja dal. Në përgjithësi, djali ka qenë i mbar dhe këtë duhet ta përsëris sepse kam dëgjuar shumë histori të ndryshme. Dhe jo, është shumë okay, është sfidë normale. E bë ditën e parë? E bëm ditëlindjen e parë. Si e festuat? Me familjarët e festuam, por unë i dash rëndësinë e vet, me dekorin, me ushimin, me tortën. Jo gjëra gjigande, por as kështu muzikë live me këngëtar, një DJ shoku im që erdhi. Me fëmijë shumë, me lojra, me topa, me gjëra. Ja festuam sepse është viti parë, ndoshta nuk e di si do festohet viti 2, viti 3, po viti parë do doja të ishte një kujtim për të gjithë, se njerëzit i kemi pak edhe të shpërndar. Dhe ishte si një mbledhje, le të themi, për të gjithë njerëzit. Me çfarë tematike, Asnjë tematikë, jo, ishin vetëm çaj yje që të marrin pak nga emri. Gjëra blu, gjëra të verdha, të bardha. Çfarë emocione pati ti atë ditë kur u zgjove në mëngjes ose një natë përpara kur filloi të përgatisje veten? Pata rreth orës nga dreka kur po afronte kjo gjë, edhe nuk e di, më kapi një qarë, sepse mu duk sikur iku shumë shpejt ky vit.
Nuk është më bebe. Sikur nuk është më bebe, po, nuk hyn te ajo newborn stage. Nuk është më bebe, çfarë kam kaluar e di unë. Sado që kam përfshirë shumë njerëz në rritjen e tij, unë jam kryesorja, mendoj. Dhe çfarë kaloj unë, lidhja ime fort me djalin është e pashpjegueshme. Dhe thjesht emocionova shumë, i kisha vënë të gjitha në vim, që shkonin gjitha në rregull, dhe shijova këtë festën, pavarësisht që djali s'kupton, por shijova këtë festën që do jetë një kujtim shumë i bukur. A qanë shpesh kur shef fotot edhe videot? Lotët janë shumë prezente në jetën time, siç e kuptoni. Kur e shoh të vogël, nuk e njoh një herë, më duket fëmijë tjetër. Asteri ky, më kujtohet e gjitha ajo periudha e Austrisë, kur unë s'kisha angazhime, kur unë isha 100% e fokusuar tek ai, kur çdo gjë ishte rreth tij. Sigurisht është mirë që të punojmë, sigurisht është mirë të aktivizohemi, nuk mund të rrim gjithkohës, edhe atit nuk i bën mirë. Por kam shumë kujtime të bukura dhe fotot, edhe ato momente të Austrisë që i kujtoj shpesh edhe me Kledin, mban mend aty kur shkuam aty kur ishte i vogël, si ka ndryshuar. Madje dhe pemën e vitit ri ishte ideja mamit tim ishte ta bënim me fotot e Asterit. Ashtu e kemi bërë, edhe këtë vit. Shumë e bukur. Tha, ç'a do vëmë, tha, topat vegjël, okay, vendos fotot, edhe kështu që vendosën fotot e Asterit të një viti, pak a shumë të përmbledhur. Ide shumë e mirë. I lexon natën para se të flej gjumë. Po, kam filluar shumë herët, por e zë gjumi shumë shpejt. Edhe nuk kam kohë ta mbaroj as prallën, por tani që është pak më i rritur do ta zgjash. Po e kam filluar shumë herët. Shumë herët, po. Me gjuhë tani kemi këtë gjën si ta bëjmë, sepse kryesisht është shqipja, ajo që është kryesorja për çunin. Dhe më pas, duke qenë se Kledi flet gjermanisht, do jetë gjermanisht edhe nëse në një të ardhme ai do shkollet aty. Do jetoj atje normalisht, do duhet ta mësoj. E kemi ndarë këtë pjesën e gjuhës. Kledi ka qef për shembull që një të ardhme, duke qenë se unë kam edhe gjuhën e parë edhe greqishtën, ti mësosh dhe greqisht, diçka që ta ketë për vete. Dhe kemi vendosur që kur jemi bashkë flitet gjithmonë shqip, kur është me Kledin ta ndaj ti të fusi pak gjermanisht, me mua pak greqisht, po gjithmonë shqipja të jetë baza kryesore. A është më e vështirë mendon sot që flasim me një djalë apo me një vajzë? Nuk e di. T'jem e sinqert, nuk e di. Vajza nga ana biologjike në përgjithësi kalon shumë. Edhe ndoshta për këtë kam dashur djalë, edhe për këtë kam dashur djalë, sepse e di qa sikletesh ka një vajzë biologjike dhe sociale, të dyja. Por dhe djemt kam dëgjuar ka në anën adoleshencës të fort, edhe vajzat e kam po ashtu, nuk ka një recet në këtë gjë, ka djemt që janë shumë të lidhur me familjen, kanë ata që nuk pyesin për familjen. Besoj që vjen nga kultura që marrin nga shtëpia, pavarësisht gjinisë. Kur nuk mund ta ndaj. Është shumë e rëndësishme familja në rritjen e një fëmije, dhe në atë çfarë do të bëhet ai në një të ardhme, qoftë edhe nga ana ndjesive. Shumë e rëndësishme. Dashuria që jepet, vëmendja që jepet, kultura që jepet, nëse nuk i gjen aty do t'i gjej diku tjetër me të drejtë. Dhe në fakt, edhe ajo që diskutohet ditën e sotme se sa prezent janë realisht prindrit në jetën e fëmijëve të tyre. Shumë saktë. Po e diskutohet çdo ditë një gjë të tillë, dhe po stimulohen që të kaloni sa më shumë kohë, sepse mos çuditemi pastaj se si u bë kështu. Pra, si u bë kështu. Kur ti je prezent nuk ndodh kjo gjë. Prezent me mënyrë të plot cilësore, se ti je aty nuk do të thotë që je edhe aty. Nuk ka mundësi që mos ta gjej diku tjetër nëse ti nuk ja ofron, dhe do ketë të drejtë ta kërkoj. Çdo njeri ka të drejtë të ndjejë ngrohtësinë që i mungon dhe mund ta gjej diku jashtë shtëpisë nëse ti nuk ja ofron. Unë shoh si tek vetja ime, mua më zhdon shumë dashuri, shumë vëmendje në shtëpi dhe nuk e kam kërkuar vend tjetër. Dhe këtë gjë po ja ofroj edhe djalit tim nëpërmjet prindërve të mi, edhe me familjen e Kledit, sepse mendoj që si kam kaluar unë, ndoshta do kaloj edhe më mirë djali im, duke marrë shembullin tim.
Një vlla apo një motër e do? Ti ke qenë fëmijë vetëm atë. Nuk e di për Kledin, është fëmijë vetëm apo? Jo, ka një motor. Ka një motor. Okej. Po. Kështu që ti në këtë rast do doje vetëm një, siç ke qenë vet, apo të ka munguar një vlla, një motor në jetë dhe nuk doja refuzoja. Shiko, për mua shumë shpejt ta them këtë gjë, se është vetëm viti i parë. Jo, po them që për nesër, ta mendosh, po them kur do bësh kalamani, po them duke e parë nga vetja jote. Do doje të kishte një motor ose një vlla? Do doja që mos të jetë vetëm, po. Do doja, sigurisht kjo nuk të jep garanci që sot ke edhe vëllezër që nuk flasin, po. Patjetër. S'ka garanci sot. Mendoj që do ishte mirë ta ketë. Motor vlla nuk ka rëndësi, ndoshta motor. Por unë për shembull në moshën 8 vjeçare më kujtohet mbaj mend I kam kërkuar mamit tim një motor. Pastaj nuk e kërkova më sepse po kaloja mirë vetë. Të shijonte ajo, kishte gjithë vëmendjen, shihje dhe shoqet që se kishin vëmendjen, normal. Ku ka më mirësor. Po sot them ta kisha një motor. Sot e them këtë gjë, ta kisha një motor se pavarësisht që un kam shoqe shumë të ngushta që më gjenden si motra, po të doja ta kisha dhe mendoj që ndoshta edhe djali im një vëlla, një motor më vonë, si të jetë shkruar, pse jo. Prap, nuk ka garanci, por... Po. Kledi, ta pyesësh Kledi thot 3 për atë punë, po... Ka qef shumë ka qef fëmijët, por duhet të pyesi mua. Ta pyetje të shpejta. Po. Net pa gjumë apo mëngjese me arom bebeje? Duhet të zgjedh tani? Si tash? Po mirë, po marrim mëngjesi me arom bebe. Me arom bebe. Kush panikon më tepër, ti apo Kledi? Kledi. Vërtet? Po. Kledi. Atë thashë unë s'kam panik, është Kledi. Kush e shqetëson më shpejt? Astere. Unë. Ti? Unë. Dita që lindja, apo dita e parë që u ngrit në këmbë? Në fakt dita e parë që u ngrit në këmbë ka qenë më emocionuese. Edhe për mamin tim, mami e shkruajti në ditarin e saj. Ka qenë kur u ngrit në këmbë. Që bëri hapa që nuk po ndalonte, se mirë një hap. Vrapoj domethënë. Eci, ishte dhe Kledi duke e mbajtur vetëm kur I iku. Besoj kjo ka qenë ditë e bukur. Sa bukur. Austria apo Shqipëria? Ku fle më gjatë astere? Në Austri flen më gjatë, se është më freskë. Video të djalit, 10 në ditë apo 50? Jo, jam shumë okej. Bëj video, bëj foto, Kledi bën shumë video me djalin, pa fund video. Ndoshta I ka më shumë se unë. Po. Ndryshimi më I madh, ora e gjumit apo prioritetet? Këtu janë të dyja. Gjumi nuk ekziston. Prioritetet kanë ndryshuar. Të dyja. Të dyja kanë ndryshuar në këtë rast. Pjesa më e bukur e ditës, kur zgjohet apo kur fle? Zot. Fjeti. Kur zgjohet është shumë I ëmbël, ta hash fare. Mami zi e pret atë momentin kur do të gjumë. Një çik qetësi. Ç'a të bëj përpara atë moment. Kur flen ai është shumë I ëmbël dhe unë kam këto momentet e mia që më emocionohem shumë që rin kështu edhe. Atë thuaj ku po fle dhe pastaj kur flet apo çoj çik ri aty si për kokës. Po ri në she. Okej, po themi këto kur flen, okej. Kur fle. Nëna më e rrept apo më e butë? Me kë jeti, me kë shkon më shumë? Në cilin version? Te e rrepta hy pak. Rina? Hy pak tek e rrepta, po e rrept e butë, jo nga këto. Okej, strikta. Jo. Mendoj që s'dua ta llastoj çunin tim se është problem pastaj. Kush fle I pari në shtëpinë tuaj? I pari? Po. Unë sepse kam edhe një emision në mëngjes, vej djalin gjumë, flej gjumë, pastaj ndosha shoh një film, po Kledi mund ta shoj filmin. Kush bën sikur nuk po e dëgjon bebin natën? Më shumë. Sikur s'besoj se e dëgjojmë. Po prapë sikur, se dëgjova. Se di, nuk e bën asnjë sepse edhe nëse nuk e dëgjon Kledi se mund të jetë në gjumë të thellë, e zgjoj unë pa merak. Po normal, të vuajmë të dy. Kush është më organizuar në rutinën e bebit?
Apo dhe kush improvizon më tepër? Jo, këtu jemi të dy sepse ja kam mësuar orarët, edhe nëse unë jam në shtëpi, ai Kledi bën me orar gjërat dhe ai ka shumë disiplinë. Madje më shumë se unë në çaj gjëra. Po. Kush i ka nervat më të qeta? Me djalin apo në përgjithësi? Me djalin kur ai qan për shembull, që e mban qetësinë. Unë. E mbaj unë qetësinë, po. Kaloj. Unë. Në të gjithë gjyshrit panikosën, Kledi mund ty pak panik. Dikush tjetër, unë qetë, do kaloj. Tani disa pyetje për gjatë kohës së shtatzanis, pak po, shpa shumë detaj, sigurisht. Gjatë shtatzanis, kush ishte më i shqetësuar për intimitetin? Ti apo Kledi? Besoj që asnjëri se nuk të shkon mendja. Vërtet? Po pse? Po është pak e vështirë mendoj. Me thënë të drejtën asnjëri. Kush ka qenë më romantik gjatë asaj pritje të ëmbël? Kledi. Më romantik. Po. Sillte brioshin nxehtë se bënte kështu, ishte romantik. Pas lindjes, kush e kërkon më shumë afërtësinë? Tani të dy. Të dy. Duhet. Duhet, se s'ban. Qefet e çiftit kanë bjetuar e transformuar apo janë bërë planifikim me orar? Hyn çik orari në mes tani. Është çik me orar kjo gjë edhe me mundësit. Po, ka çik orar. Ka plan. Kush ka më shumë iniciativë? Kledi. Ose kush ushqet i pari, prindrit apo bebi? Shiko. Të them edhe këtë gjë. Sigurisht unë ja prioritet çunit, por ka ditë që duhet të ushqej veten time, sepse ndryshe nuk merrem dot me djalin, domethënë. Oraret arri që mos të ndodh kjo gjë, po edhe nëse ndodh do shumë shpejt, sepse nëse s'jam mirë unë, s'është asaj. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Kush e merr më shpesh bebin për t'i dhënë pushim tjetrit, që po e marr, po dal me që se ti e lodhur. Kledi e merr, se e bën ai më shumë. Unë lodhem më shumë. Kush e ka më të fortë instinktin prindëror? Sot mund të them të dy. Në fillim e kam pasur unë më shumë, po sot e kemi shumë të fortë të dy. Kush e vesh më shpejt? Unë. Pse ai lodhet për t'i zgjedhur? Mirë, është dhe kjo, po t'i kombinohemi, po, është dhe kjo pjesa, po Kledi është shumë detajist, dhe më thënë, do t'a vej perfekt pelenën, do t'a vej perfekt, më shpejt. Nëse do kishit 1 orë vetëm, çfarë do bënet? Gjumë apo një përqafim të madh? Përqafim të madh. Kush e nis me një shaka dhe përfundon të puthja pastaj? Po them unë, po e marr unë së radhë. Po merre tash dhe ti se ngeca gjithë. Po them unë. Jeni të plotësuar, ndjeni të plotësuar në të gjithë rrugtimin tuaj. I mungon diçka, mendon, apo jeni të plotësuar në të gjithë rrugtimin tuaj, si prindër, si çift, në marrëdhënie? Po. Mund të them sot që çdo gjë minimizohet para familjes që kemi krijuar. Unë nuk ve asgjë para Asterit dhe Kledit. Nuk vendos asnjë gjë sot. Domethënë prioritet janë ata. Sigurisht gjithë familjarët tanë që janë pranë nesh, por kjo familje që po krijohet ka shumë më shumë rëndësi se sa familja që lëm. Ka shumë përgjegjësi, ti po përgatit një brez, ne ndjehemi të plotësuar me njëri tjetrin. Flasim, komunikime shumë i rëndësishëm, edhe kur nuk flasim, kur na shpëton një moment që ndoshta si kemi thënë gjitha, ulemi e bisedojmë, sepse në fund të ditës është familja jonë. Ti kur të mbyllesh atë derën, ti me mua do rish. Unë me ty do ri. Djali nesër do iki. Kështu që kjo gjë është shumë e rëndësishme, të paktën për mua, unë e kam vendosur që në fillim këtë gjën, edhe mendoj që kjo sjell balancën e duhur në një shtëpi dhe nuk prish ritmin. Edhe nëse vjen një fëmijë i dytë, të paktën ke vendosur një standard tek i pari. Mendoj që një fëmijë sot, sido që të vi, se sot me sa shoh pa fëmijë nuk ngelësh me një farë mënyre. Kur vjen një fëmijë, është vërtet një bekim. Duhet shijuar maksimalisht. Mua nuk më pëlqejnë këto situata kur shoh që ta them kështu e ngecin fëmin, mbahet ti
e ngecin në për prindër, në për dado, në për... Nuk po them brenda mundësive, por fëmia duhet shijuar, sepse fëmia ka çdo fazë të jetës shumë të bukur, është ndryshe. Është ndryshe. Është ndryshe. Do iki një ditë. Dhe do nuk do ta ikin ato mendoj se lodrat. do qajmë tani. Do ikin ato lodrat, do iki ajo rrëmuja. Do ikin gjitha. Ne do mbeteni vetëm Do bashkë. vetëm bashkë me një tjetrin, do shohim albumet, do shohim kujtimet. Pra, duhet shijuar. Dhe prandaj këto sfida që un kam i kaloj. Pra, mund të kem momente nervoziteti, mund të kem mundësi të qaj, të bëj, po e kaloj shumë shpejt sepse them nuk shoh fotot nuk është më njësoj. Drejt. Kështu që them faleminderit Zot që më dhe mundësi të jetoj këtë moment, edhe prindit e mi të përjetojnë anën e gjyshërve, këtë ndjesin të bukur, dhe pastaj vetëm shëndetin urojmë. Të shumë suksese sot. Faleminderit. Edhe ta shijosh mëmësim, prindërimin, të jesh e lumtur në të gjithë këtë rrugtim ti bashkë me Kletin edhe Faleminderit shumë, edhe ty të uroj më të mira dhe ataren ta shohësh të lumtur, të realizuar. Faleminderit shumë. Dhe ti realizojnë gjitha ëndrat që ajo ka. Shumë faleminderit. Faleminderit që ishe në mamë.